Si pas kulumtimit tonë të fundit, 70% të ardhurave mujore për një familje, deri 4-5 anëtash shkon për mbjetesë. Do më thonë në ushqime dhe shërbime komunale. Nuk mundemi me thonë, nuk mbetet kur gjohë. Do më thonë, kur i pysim se sa % hollave i shpenzoni për rekreacion, është një 0,05% të intervistum që shkojnë në pushim. Nuk shkojnë. Na muj me folë për na që jetojmë në Prishtinë dhe që kemi disa kushte, mirë po gjendja në teren është për një me nuk është qaq pahalë. Edhe thjeshtë tek ne zakonisht në ekonomitë që janë zhvillim, jo të zhvilluar, dhe ko është inflacioni lartë. Në këtë rast, dikon dhe 70% bugjetit familjar shkon për konsum, për produktet elementare bazike. Edhe këtu edhe kursimi është realisht zvoglohet në këtë aspekt, për arsye sepse edhe kufizohet dhe kërkesa për produkte vlerore, për shembull për mish që është produkt më vleror, për qumsh që është produkt më vleror, e disa produkte tjerë kufizohet kërkesa për shkak të inflacionit, çmimeve të larta. Mirë po, si e ceka edhe më herët që thjesht na im popull shpenzues edhe konsumojmë edhe nuk e menaxhojmë buxhetin qoftë familjar, qoftë buxhetin në aspektet e tjera të ndryshme, edhe me ekonomi konsumuese edhe 80% importohet. Realisht nga vendet e rajonit dhe jemi ekonomi që ndërvarë, realisht vish 20% ne kemi ekonomi. Investimet nuk janë të larta, nuk ka investime strategjike. Edhe që e përmendë kolega i IT-s që tha, këtu është baherët që për mundollet ambientit bënët biznes nuk është i favorshëm mënyrë që të investohen edhe sektor strategjik më shumë që të zhvillohen më shumë. Mungon ambienti për sipërmarrje dhe rritjet e kapitalit. Gjithashtu mungon edhe një farforme, për shkak se edhe mungon edhe investimet e jashtme në Kosovë për arsye se nuk ka klimë përshtatshëm ambient, ka barriere, siç e ceka jo stabilitet energjetik. Jo stabiliteti energjetik, mos sundimi i ligjit, edhe mos formimi institucione, realisht asë një investitor në sektor strategjik në aspektin afatmesme dhe afatgjat nuk investon. Edhe është një shifër që në vitin e kalon jashtë Kosovës, biznes kosovar, dhe më thënë, bizneset të mëdha, dikon 550 milion euro i kanë investuar, Shqipëni, Maqedoni. Kjo është më larg se çdo vit. Realisht për shkak mos formimit të institucione dhe mos të jo stabilitetit energjetik, për arsye se nuk ka investime në sektorin strategjik. Realisht para pandemisë ka qenë si faktor i jashtëm